kthehem në studio, ndërsa tani unë shkova për intervistën e parë, do ndalemi tek krijimi i fundeve për shërim dhe rikuperim të lëndimeve, qoftë të sportistëve, mirëpo edhe gjithë pjesëmarrësve në fusha të ndryshme kulturore rreth krijimit të gjithë këtij fundi. Do flasim në detaje bashkë me zonin Afrodita Fazliu nga MKRS-ja. Zoja Fazliu, mirë mëngjesi, mirë se keni ardhur. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Mirë mëngjesi dhe mirë se keni ardhur. Pritut sot me ushqim? Jo, koha e këtij emisioni përket me kohën kur edhe fillojmë punën, për ne është gjithçka e përshtatshme gjithçka. Gjithçka e përshtatshme. Mirë, më shëndet. Mirë, mirë në përgjithësi. Okay, sot do të flasim rreth fondit i cili është krijuar vitin e kaluar. Të flasim më shumë fillimisht për këtë fond për gjithë shikuesit tonë, të cilët sidomos ata sportistë ose persona që i takojnë fushës së artit, edhe me mësu më shumë rrët këti fondi cilë është krijuar vitin e kaluar. Realisht kjo është një program në kuadër të prioritetëve dhe të Ministrisë të Kulturës, Rinisë dhe Sportit, duke e pas situatën reale të cilën e kemi në teren dhe mungesa e ligjit që mbulon pjesën e shëndetësisë, një sigurim shëndetësor që i duhet në përgjithësi të themi shoqërisë kosovare, në veçanti pjesës sportit dhe në këtë rast edhe të artit, si nevojë domosdoshme. Vitin e kaluar ka qenë që ky program në mënyrë sa më të shpejtë hartohet dhe të planifikohet në kuadër të objektivave të Ministrisë për Kulturën dhe Sport, duke pas parasysh situatën reale dhe specifikat të cilat i ka sportin në përgjithësi. Duke pas parasysh që në shumicën e sporteve kemi kontakte direkte, kjo është e pritshme, që edhe lëndimet mund të ndodhë, mirë po duke shtu ato dhe mungesën e ligjit për sigurime shëndetësore, ka qenë e domosdoshme që ne të fillojmë me këtë fond, apo me mirë themi me këtë thirje për mbështetjet e këtë rast të sportistave, të artistave dhe performuzve në artë dhe kulturë. Zonja Fazliu, para se të formuaj kë fond, në fakt ka pasur ankesa apo kërkesa nga sportistët të ndryshëm të cilët janë lënduar edhe që me pas ndonje, si të themi, ndonje përfitim edhe ndoshta nga ministria sa i përket edhe shërimit të tyre? Realisht në vitet e kaluame ka qenë një ndër problemet kryesore që është ja embolimit të shpenzimeve të cilat kanë vënë me lëndime, duke pas parasysh që jo çdo herë në institucione publike kem mund të marrëm këto shërbime, për shkak se edhe specifikat e të lëndume dhe koha kur duhet të veprojmë në rastet e lëndimeve ka qenë apo është ma urgjente. Këtu në këtë fond, ose rrëth këti fondi, nuk kemi të bojmi vete me shërime, kemi të bojmi edhe me një fond që është te për rëndësishme në sport sa i përket e rikuperimeve dhe mas lëndimeve, dhe nëse kemi pos fatin që operimin të bojmë shumë shpet në institucione publike apo private, kemi gjithë ndështë amjetën nga federata, nga familja, është edhe pjesa tjetër e rikuperimit një për qështjeve sa rëndësishme operimi për me u këthy një sportist në gjendjet ma pashme tjetë prapo aktiv, është edhe pjesa rikuperimit. Fondi ka vlerën prej 200.000 euro, është kjo ndoshta një shumë e mjaftueshme, me qenë se dihet që pjesëmarrësit janë të shumë që nga sportet të ndryshme, mirë po edhe ushtrues të tjerë të cilët performojnë në artet të ndryshme. Realisht, ky fond, po, është e vërtet që është 200.000 euro, të cilët i mbulojnë dy departamentet, departamentin e sportit dhe departamentin e kulturës. Realisht, ne si departament kemi para pa, si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kemi para pa që për këtë vit i kemi dy thirje, një do tjetë në kjo thirja për cilën po flasëm në 6 mujorin e parë, dhe dy në pjesën e 6 mujorit, dy do të kemi edhe një thirje tjetër. Realisht, është një fond solid, është një fond që vazhdan edhe në pjesën e dytë, mirë po, ne shumë shpresojmë që mas këtyre dy thirjeve, ndoshta do të kemi
Me në fund fatin të kemi edhe ligjin për sigurime shëndetësore, apo të kemi në një alternativ tjetër. Po, do të qënë të deri ndoshta në mos nevoj të këti fondi, nëse vetëm do të kemi një ndoshta zbatim të ligjit? Realisht, ndoshta ky fond do të ketë nevoj, mirë po me siguri që nëse do të mbulohet ajo pjesa përgjithshme, vazhdimisht në sport ka nevoj për mjetë, ka nevoj si dhe mas kjo pjesa e rikuperimit apo pjesa preventives, ma te për që mos vim deri të lendimet, mirë po këtë vetë, si që kemi deklaruar edhe ma heret në disa deklarat edhe nga zyrtarët e Ministrisë për Kulturën dhe Sport, kemi një ndryshim apo një përmisim të infrastrukturës ligjore, në rastin tonë në sport kemi edhe hartimin e koncept dokumentit ligjit për sport si edhe strategjisë së sportit, besoj që në ato dokumenta bazë për zhvillimin e sportit do të marrë një vëmendje të posaçme në përgjësi statutin, përgjësi kushtet, rrethonat dhe mbështetjet financiare të cilat dedikohen për sportistë që t'i kenë kushtet sa më të mira. Unë mendoj që në këto vitet e ashme me një strategji afatmesme me ligjet të përshtatshme, vitet në vijim nuk do të kemi takimet për cilat do të diskutojmë specifikisht për një fondi cili i dedikohet shërime, po këtë do t'jetë një sistemi për gjithë shumë me Ministrinë e Shëndetësisë. Zonja Fazlia, për gjitha ta që dëshirojnë të përfitojnë në fakt nga ky fond, mund të aplikojnë, kanë mundur të aplikojnë nga data 3 shkorte që mund të aplikojnë akoma deri me datën 23 shkort të vitit 2023, e që vlen të theksoj që se cili person që përfiton nga ky fond, fiton 10.000 euro për person. Realisht... Apo varet gjithmonë edhe nga lëndimit të cilin e ka pasër? Realisht, thirrja është hapë me 3 shkurt dhe në bazë të rregulloreve është e hapën 15 ditë pune që e lënë të nënkuptoj që kjo thirrje do të jetë apo ky mundësia për përfitimin nga ky fond do të jetë deri me 23 shkurt këtij muajit që i bën 15 ditë pune. Për me apliku në këtë fond, ne me ku të gjitha dokumentacionet e nevojshme prej pjesës thirjes, mënyrës e aplikimit, formës e aplikimit, të gjitha jënë të publikuara në webfaqen e Ministrisë për Kulturën dhe Sport, duke pas parasysh që është një model, themi, pak më ndryshe i financimit sportit, është hera e parë që në këtë thirje të drejtën apo mënyra e aplikimit është online, i kemi pas parasysh të gjitha kushtet, rrethonat dhe praktikat e reja të cilat tashveç aplikohen në Ministrinë për Kulturën dhe Sport, jemi munduar që të gjitha pregaditjet për këtë fond, për këtë thirje, t'jenë të kapshme, t'jenë të qashme, t'jenë të leta dhe kriteret të cilat janë vendosë për mundësin e aplikimit të sportistëve apo për formuzve të artit dhe të kulturës, të jenë kritere të cilat nën kuptohen apo kuptohen me letë. Pa, janë të shumë të gjitha këto dokumentacione që duhet i plësojnë gjitha ta që dëshirojnë edhe ka nevoj të jenë përvitues të këtyre fondeve. Janë të shumë të dokumentet që kërkohen? Dokumentet nuk janë të shumë të, janë të ndame në dy pjesë, janë kriteret bazë dhe kriteret e veçanta apo specifiket e cilat duhet ju përmbohen për aplikus të cilat aplikojnë në pjesën e sportit dhe aplikus të cilat aplikojnë në pjesën e artit dhe të kulturës. Realisht, po flasëm për fonde publike dhe në fonde publike, edhe pse ne ndonjëherë ne sportista dojmë se sa ma pak me pas kriterë, me gjithat janë fonde publike dhe duhet ju përshtatëm të gjitha ligjeve dhe kushteve të cilat janë të zbatushme në Republikën e Kosovës. Mirë po, edhe kjo intervjisë edhe kjo bashkëbisedim për mu dhe për Ministrinë e Përgjithësi është me rëndësi që të përqojmë një
mesazh të të gjitha ata të cilët kanë nevojë për këto funde, që këto kriterë janë kriterë bazik, do të thotë sa i përket pjesës së sportit, të drejtën e aplikimit në këto funde e kanë të gjithë sportistët të cilët janë të regjistruar në Republikën e Kosovës, në sistemin e sportit të Republikës së Kosovës, pa bo për jashtime sporte të caktuar, të gjithë ata të cilët kanë nevojë, kanë drejt aplikimi, duhet të jetë edhe pse në formularet të cilët janë të bashkangjitur në thirrje, janë të specifikume, duhet të jetë letër njoftimi, duhet të jetë pjesë e cilit klub sportiv i takon, nëse flasëm për sportist dhe trajner, duan të kenë mbulesë nga klubi, cilët klubi të takon, nëse flasëm... A duhet të jenë pa tjetër dhe fatura ndoshta të spitalit ku kanë qenë, apo nuk është që... Realisht, kriteret janë ndamë në kriteret bazë, që shumë të nehereve janë kriteret administrative, që i përmena që po që se flasëm për sportista dhe trajner duhet të kenë, duhet të jenë antarë të një klubit apo të federatës. Ndodhë në një rrasë që kemi pasë që sportistat kanë qenë pjesë të përfaqësuesës dhe kanë arë direkt nga federata, ndërsa për referër apo si që një nëllë gjyqtar, duhet pa tjetër të jetë një konfirmim që ata referë i takojnë sportit caktum dhe federatës së caktum. Ndërso sa i përket të qështjeve të veçanta apo kriterëve të veçanta për sport apo kultur, normal që të drejten e aplikimit kanë sportistat apo referët apo trenerët, ata të cilët kanë nevoj dhe këtë pjesë mbulën e pjesa normale e cila shkanë për mes kohës, vendit, të lëndimeve, duhet jenë të përshkrume të detajume nga mjeku, diagnoza janë ato standardet të cilat duhen të përdorë. Nuk ka mundësi për fondin për shërim, që të bëhen kërkesat të thjeshta dhe të kërkojmë që kemi nevoj për këtë operacion, mirë po këto gjana janë të standardizume dhe janë të domosdoshme që t'jenë raportet e mjekut. Fondi mbulën të themi vitin 2022-2023, kur flasëm për vitin 2022. Ka pas vënesa në ekzekutim të fondit edhe për vitimin gjatë viteve të kalume, si pas informatave, deri në 5-6 muaj? Realisht viti i kalum ka qenë viti që për hertë parë kemi apliku dhe është... është dashtë ishta me shumë po të visa. është një pejthirjeve që ndoshta nuk ka qenë e letë për të zbatu. Jo që ka zgjatë 5-6 muaj, sa jam ndjeni, ka zgjatë pak ma te përse sa që është planifiku, për shkak se ka qenë një numëri i madhi aplikuzve dhe është problematika tjetër që është një fond pak ma specifik, nuk ka të bëj me projekte konkrete që është në të kalumen kanë apliku klubet apo sportistat, mirë po, këto janë disa kriterë tjera të cilat merën parasysh si kriterë të veçanta, si që është një konfirmimi nga mjeku apo nga kolegjumi mjekve më varsisht, a kemi të bëj me kërkesë që ti nënshtrom një operacioni apo rikuperimi, bëhet fjallë për dokumentacion të cilet kemi kërkojmë shërbime më prana vendi, apo kemi raste kur sistemi jo nuk e mbulon atë operim dhe në basë të kolegjumi duhet të logarisëm që atë operim apo atë ndërhyre të kemi jashtë vendit. Më varësish prej specifikave të cilat i ka dhe personi, apo këtë rast ka të bëjë edhe lëndimi, kryohën edhe kriterë shtetë. Po ndështana, vazhdimisht jemi duke folë për sportista, me qenë se vini edhe nga kjo fush, po letu abëm të qarë që gjitha të fusha që i në kuadrë të Ministrisë të Kulturës, Rrëdhimisë dhe Sportit, madje qoftë dhe balerin, ndështaj edhe aktorët të cilët lëndohen edhe
në gjatë prova ose ku dijon, kanë të drejtë gjithë ata që pësojnë lëndime dhe ka nevoj për rikuperim, mund të jenë pjesë këti fonde? Definitivisht, këtu mund të jenë të gjithë sportistat performur së artit dhe të kulturës, mi për do të kemi parasysh që ne këtë fonde nuk kemi drejtë të do të kemi parasysh që është në konfliktit interesit dhe nuk kanë drejtë punëtorë dhe ministrisë, mirë po kemë të bojmë me performuze, kemë të bojmë me sportesë. Të gjithë ata të cilët mund të kenë eventualisht konflikt interesi, nuk mund të aplikojnë në këtë fond. Në këtë fond nuk mund të aplikojnë edhe përfitues të vitit kalum, të cilët nuk e kanë... Ka qenë edhe vitit e kalum shuma e njëtë nga 200.000 euro, apo ka qenë me ollët? Se sa në krasuar me këtë vetë? Në këtë drejti mund të flasë për sport, për sport ka qenë e njëta shumë në thirin e fund vitit dhe mund të themi që nukon 70% e kësaj shumës është përfitu nga sportet dhe aplikust në përgjësin e këtë fund. Për fund, sa aplikus kanë qenë deri me sot ose deri me datën e ditës së djeshme në fakt, apo nuk e deni akoma në... Apo është interesimi i madhi aplikuesve sa i përket përfitimit të këti fondi nga 10.000 euro nga ditësit? Realisht, vitin e kalum, ne kemi planifiku fond ma tepër sësa që kemi realizu. Në këtë vit, si që thamë edhe në fillim, kemi planifiku që të jetë 100.000 euro, me siguri që kjo do të mvaret edhe nga kjo pjesë, që edhe në 6 mujorin e dyti kemi 100.000 euro. Për këtë fond, ju thash edhe njëherë, është hera parë që ata do të kenë mundësin të aplikojnë vetëm online. Derin këto momente kemi aplikus, mirë po zërtare numri i aplikusve do të bëhat masit të përfundon. Po me datë 23 shumë. Mirë po, gjatë kësaj kohë kemi pas shumë e-maila, kemi pas shumë edhe kontaktet e cilët janë drejtu në zyret e Departamentit Sportit që të kuptojnë pak ma tepër rrëth kriterëve të përgjithshme dhe kriterëve bazë. Kisha dashur të më shtu që me siguri që do të marrëm në konsideratë dhe kohën e vitit kalum ju, e theksu që ka pas pak guvanes, unë e mendoj që Ministria i ka marrë të gjitha mosat të rrëtformimit të komisione dhe besoj që realizimi i këti fundi këtë vit do tjetë në përpikrime afatet kohore të cilat janë të specifikura në regulore për mbulimin e thireve shpenzimeve në përgjithsi. Sonja Vazlia, falënderit shumë për gjitha këto detaje që shpalosët për shikuesit tonë, po ashtu dhe për gjitha ata që ndoshta ka nevojë të jenë përfitues të këtyre fondeve. Falënderit shumë për ftesën, është me interes që këto programet e reja të përcjellen edhe përmes si që është ky emision, me qëllim që nga ky fond të kemi sa më tepër përfitues të cilët kanë nevojë, besoj që çështja shëndetësore, është mbi gjitha. Falim dhe shumë për ftesën. Falim dhe shumë për gjitha këto informacione. Falim dhe shumë.